Por herë të parë në historinë e futbollit shqiptar një gjyqtar nga vendi ynë vuri drejtësi në grupet e Ligës së Kampioneve. Bëhet fjalë për Elbasana Sineja Jorgji, i cili ishte bilbili i ndeshjes Young Boys Leipzig e mbyllur në shifrat 1-3 për gjermanët. Jorgji ndihmoi nga asistenti Denis Rexhari i Gershokut dhe arbitri i katërt Florian Lata, një 90 minutësh që menaxhoja më së miri nga ndërkombëtar i shqiptar, i cili nxori nga xhepi plot 7 herë dhe kartonin e verdh. Nga ana tjetër edhe disa situata loje u zgjidhe me autoritet dhe kompetencë nga gjyshtari ynë. Më herë dhe orë që patë vënd drejtësi sezon e galuar dhe në ndeshën e Europa League mi disë Ferenc dhe Monaco, për disa vite shenë e ajo është gjyshtari më i mirë në futbolin shqiptarë por tani po merë vlerësimin maksimar dhe në arenën e Europiane, pas i bët fjalë për shumë deshje të të gjitha niveleve, që në ndërkomtari nga Elbasani është thirur për të vënd drejtsi edhe në përbadet në Europë. Më herë dhe Jorgji ka arbitruar dhe yjet e kalibrit botror në nivel përfajsuesesh, si që janë ishë kampion të Europës dhe botës, Spanja apo edhe Italia, Ndërkohë ai hyrë në histori si arbitri i parë shqiptar që u bë pjesë e kategorisë së parë me një vendim të Komitetit të Arbitrave të UEFA-s. Sa kaq më herët, po ky komitet ka vendosur që arbitri shqiptar të jetë pjesë e projektit Talent dhe Mentor 2022 të UEFA-s, për arbitrat e nivelit të kategorisë së parë.